Excel Media ka zbuluar disa javën parë se Efi Dhedhes po punon për një film të ri që do të vijë së shpejti. Filmi titullohet Dashuri me Këste dhe bëhet fjalë për një komedi romantike ku Efi do të mbajë rolin kryesor. Tashmë ky lajm është konfirmuar edhe nga vetë Efi Dhedhes. Projekti i ri vjen me regji të Gerti Palalit dhe është një prodhim i Palali Films. Pjesë e projektit do të jenë edhe emrat e mirënjohur të artit si Besnik Cinari dhe Zyliha Miloti. Na mbetet vetë se t'ju urojmë sukses Efit dhe gjithë stafit realizues dhe aktorëve.